Grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka marrë vendime të rëndësishme politike në mbledhjen e kësaj të hënë. Majoranca socialiste vendosi që në seancën plenare të sejmit të votojnë dy nisma të rëndësishme ligjore, së pari marrëveshje me Italinë për emigrantët dhe së dyti amnistinë penale. Para se marrëveshja me Italinë për emigrantët të kaloj për votim në seancën parlamentare, gjykata kushtetuese duhet të zbardhë vendimin e saj të marrë më 29 janar, përmes të cilit lënë në fuqi marrëveshjen Rama Meloni, nënshkruar në Rom nëntorin e vitit të kaluar, dhe më pas vendimi i zbardhur të botohet në fletorën zyrtare. Por kreu i grupit parlamentar socialist Bedi Çuçi deklaroi se zbardhja e plotë vendimit të gjykatës kushtetuese pritet të bëhet këto ditë të para të javës, gjë që jap më pas rrugë çuarjes së marrëveshjes në seancë. Në rendin e ditës së seancës parlamentare, pas miratimit në Komisionin e Ligjeve, do të jetë edhe amnistia penale, e cila për të votuar kërkon të paktën 84 vota deputetësh, që socialistët vetëm nuk i gëzojnë. Por në mbledhjen e grupit parlamentar Bedi Çuçi tha se do të ketë kontakte me opozitën për arritjen e votave të domosdoshme. Projekt ligjin për amnistin penale, Komisioni për çështjet ligjore parashikon për ta kaluar të martën. Do të raakordojmë edhe me opozitën për të bërë 84 votat e nevojshme për miratim. Kreu grupit parlamentar socialist kërkoi prezencën e të gjithë deputetëve në sallën e parlamentit, në mënyrë që projekt ligjit dhe marrëveshjet e parashikuara në rendin e ditës të miratohen. Në kushtet kur seanca e sejmit pritet të shoqërohet me tensione nga opozita, majoranca do të vijojë me skenarin e votimit të shpejtë të gjitha nismave ligjore.